Këtë vit të ri shkollor, Jumbo sjell për të gjithë nxënësit e çdo moshe një gamë të gjerë produktesh, duke i kthyer përgatitjet për shkollë në një eksperiencë më të lehtë, praktike dhe argëtuese. Nga çantat, portofolët, fletoret dhe mjetet e përditshme shkollore, tek produktet kreative dhe aksesorët e ndryshëm, në Jumbo gjenden shumëllojshmëri dizajnesh dhe zgjedhjesh për çdo preferencë. Çdo vit shkollor ne sjellim në të gjithë dyqanet Jumbo një shumëllojshmëri produktesh për nxënës të çdo grup mosha, duke kombinuar cilësinë, sigurinë, dizajnet unike dhe çmime konkurruese. Të gjitha produktet tona janë të certifikuara sipas standardeve të Bashkimit Evropian dhe çdo javë në dyqanet Jumbo vijnë produkte të reja, duke sjellë gjithmonë më shumë zgjedhje për klientët tonë. Të gjithë nxënësve ju urojmë një vit të mbarë shkollor, plot suksesa, mirë se na vini në Jumbo. Çdo produkt shkollor do e gjeni në një vend të vetëm, pasi Jumbo vijon të jetë destinacioni i preferuar për përgatitjet e sezonit të ri. Gjon atë vendin e duhur, ku aty më duhet me kërku diçka i gjej, shpejt, lirë, cilësore, këto janë që më pëlqejnë, nuk pres shumë kohë me hup. Çantat, dekoret ndryshme, termoset, fletoret me ngjyra, ngjyrat, gjanat ndryshme, gjithçka që ju duhet fëmijëve për klasën e parë. Jumbo ka gjithçka të mira sepse janë cilësore. Mjete shkollore si fletore, kimika, lapsa dhe çanta. Ky është një vit i ri shkollor për të mësuar, për të krijuar kujtime të reja dhe për të ritakuar me miq të vjetër. Për më shumë informacion, ndiqni Jumbo Kosova në Facebook, Instagram, YouTube dhe TikTok ose vizitoni jumbovisks.com.